Po e dini që edhe ka ndjenja për çunin e huaj. Ajo e din shumë mirë që Nuk e din fare se mund të s'më ti ki zhdërtu një herë. dashur, edhe që ty Nuk ka ty e lidhje. s'e xheloze. Nuk O ti si besoj. njëf ka femrat. Kush o xheloze? Kjo e A ka përqafi bezdi. kushtrimin. Nuk e përqafa. Përqafi Unë ishim duke, kushtrimin, unë po Xhavi, vija te ju. Kushtrimi po vite për këtë dhe ishte muhabeti Edhe unë Regjës. more e përqafi. Ishim të nejtë se po flisnim e po rrinim kështu. Për shembull më tha mos ja vire dhe i thash në çfarë vendi pas kemi ardhur, tha just go with it. Ta kupton po flisnim anglisht. Dhe apo komentonte nga atje, nga larg, nga make-upi. Edhe unë ndava i thash se mos më morë për keq dhe hikua, kupton? Edhe që nga i momentet dhe deri tani vetëm po e bën si ironi, po moment që ti e merr si shaka është një herë shakaja. Jo kudo që ti më rastis në përshpit ma thush si gjë. Po thuja. Mos ma thuj mu. Ja thash. Dhe vazhdon. Po thuja ma kjarë, po. Unë bezdis fakti që e ka ma thu, mos ma thuj, mos e dhoni kam dashur edhe u kry. Po normal se bie keq. Po pra, thuj, bjen keq, mos ja lëndo ndjenja dikuj që s'osh pjesë e shtëpisë. Mos e bërë njët keqe, mos rrotullo seme. Çka po di unë? Nejse unë besoj që ajo ka bën për hajgare, po. Sigur të e bën Hajgare. kontekst hajgarës. Gjithkush duhet Çdo aty gjë të me justifikohet caktu me limitin e vet. hajgare, po kur ke një person jashtë nuk i interesojnë atij hajgaret. Se atë pjesë mund të mos ta ketë parë dhe nuk është e justifikueshme se thot shneti më u përqafu me fal me të.